ma. Oh. A gjeni të nek ma nonën. Oh, na e ma e mirë. Mirë si jeti? Oh, alo, është moj, të ma vera. Qa po pridhesh kështu, qa po vallzon? Qa ka ndodhë? Jem konë, o na em jem konë ndorsëm. Au, sa mirë. Ndorsëm jem konë. Po, kush martu? Jënë martu ata në Big Brother. Po? Hop, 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 a i një? Hop, hop, ata në Big Brother jënë martu. Kush janë? Kush? Konkretisht, kush janë ata? Ata në Big Brother që jënë konë jënë A, martu. Big Brother, po, Ka mirë. pos dorsëm. Ha, po. E jëm shku në aty na em. Ha? E me po, lëj, lëj. A, va. A, va, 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 dhe ti kqyrshe, qysh i kqyrshe? O, në em, po tu i qesin jashtë për m'ja këqyrë. Ha? Me bu mos m'ja këqyrë, bin depresion aty. Ora, o realiteti, që realiteti. Ajo i ka qitë për m'ja këqyrë, no. Pa një dhe mirë, masi ka Edhe aty ka mungu veç ai. Kush? Ai bre që ja u bën, runu fëmija, runu, runu, runu fëmija. Ai bre, që kënën edhe full. Runu fëmija, runu i përzen fëmijë se e lyu bakshishin. Ha? A din ai be? Kush është ai? Ai, po të të hallamin, Gjevria të vija, mirë se vjen Rahim, me nuse të shpia, halla fit, nuk bën hiq pa ardh, shadia, miradia, pe martojnë ma të mirin daj, o, po. Qaj, qaj ka mungu na em aty. A po, a? Pa, ja nisi njonin darsëm. Sa vjet i kina em, ti Rahim? Thash një 35-6, sa bëdën? A 35 a 6. Po, kur të ma bën, a nuk mendon që është koha ideale ti me kriju familje? Ha. Thash ti sa vjet i ki? Tha unë i kam 40. Au. Thash, a nuk mendon se është koha ideale ti me këshyrë punët e tua? Ja! Oh, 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 a vitet njëri dosëm, sa vjet i ki na thonë këtë? E. Na jem, po të kallzej, e kom regjistru një djalë bia në shkollë të mesme. A po? Në ditën e parë që kom regjistru në shkollë të mesme, mas 3 ditë më thërën mbledhjet prindve. Au. Hajde thash ku ka shkollë interesante, pi ju jep ka vullnet nxonsa me mësu. Na këshin thirrë be nënën për ekskursion. A në ekskursion. Ka 170 euro, ka 150 euro, me na ka fëmijë, me na shu buke sallon që edhe 3-4 ditë, edhe me na ka porë të bo. Unë të menu që po interesohet Ja, të ja, shka po po mirë, shkollë. ani, të qenë, të qenë fëmija, ekskursionet kanë qenë interesant gjithë. Edhe ju që pesh njerëzit, po të ka i Kush? myti luksi, a? A? I myti luksi. Po, a? Seriozisht, a beson a im qëre. Imagjinoni, na quhem mëngjes, kafën e pina me na tren. Sheqerin, ato qojin me na tren. E masoj kur për t'ja futëm ka një baklav. Ah, kur për t'ja kthej një ditë të më lëriza. Luksi! A, va, va, va. E që lorë ku e shtirë? Po të kallzej, problem më sot me një rrugë me mojt dashnure. Normal. Mirë, valla. Pas punu edhe gruja, problem me mojt dashnure. Shumë probleme. Edhe Eu që jau qelës si drovën me që tonë. E ngëm. Ja, ja, miris nuk janë i, por ty, ja, se e den, ja, ja, ma, po- ec. po kjo s'të gjeloze, na em, Ja, ma, e, ja, e, e. na em. I Jo, kom shit ja. një dy kerre si vjet. I kështë dy kere? Po. A vetun a me remin? O, jo, Bob, jo, jo. Djellonin, Një Remta. gëtë dysh i bardh. I ri, Bob, i ri. Ha. Vi që kom thonë besit, besa, po ma lynë, ma ka lynë, ma ka qitë ketë, tak, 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 tak. Kur erë njoni me këshyrë. Ja kish bo besi karrikat pink. Ha. Thash, pse pink karrikat gëlldyshit? Tha, Bob, me thy pak për zorë është kja. Ha. Mas një ure u shit, i ri, Bob. I ri, po. I ri, Bob, po, gëlldyshit i ri. është një lerë. Erdha i ploki me veta, o ti djallë, po më duket po qet pak tëm. Qa i Thash, the? o miq, me kon lup kish qitë tomël, po të të qitë tëm ajo. Edhe shita, e shita, bo. Mas 2-3 dite e mërën një kërë tjetër me një por dyrë. Veç po dike, po dëshka aty me ditë me full. Po. Edhe shitet, gjithçka shitet. Gjithçka. Thash, qele dera, ndezë drita, e mbyll derën, shymë drita. Gjithçka shitet. Edhe veç Po, më për ka shembull, thënë. Miria dhe Agonita thojnë, po gjithçka nuk blehet. Do. Po, po, këtë nuk e blejmë, po. O, ko marakli që kanë qef me një por dyrë, i shordhaj me familje me këqyrë. Tha, ky ku ka familjari mirë, ta po në be tha me një por dyrë. Tha, sho basti taksi nuk i me punu? Tha, po mire kia më tha, dhe ato e shita. A bën me të vetë, pse je ardhë me papuqe, me pantolla? Se pa ta kështu? vesh shtiklat atje në dorë, se ma peden. Edhe me Më çorapa. duk ma i madhe, a peden si ka të Po, si e duk ma çka? të moja, e kom këtë ushla më kanë qu për punë. Jo, edhe ti. Na i më ka të gjithë. Edhe shkon njëri me një këmbi, 07. Nga mirë, tash tu orë në emision, çdo 07 e ki shkruaj për masht, falemnderohem Zotit. A i falemderojmë Zotit domethënë që për shëndetin që e ka që me vozit mirë, shumë mirë, pa i të shku për maske të më shkel. Po. Shkova për porë, thash, vlla, lodha e mirë, ta mirë, thash, këmbin e pasket mirë, ta të mirë. Thash, falemderit Zotit, e kështë shu, po, tha vlla, dhe mja ditë për falemderit Zotit. Thash, më nësisht, kur të shtish rikthers, bënë një farë drite më të dhesë, falemderojmë, kështu pak pasqyrën e kthesë. Po. Këtë ma këtë më Ja! Ua, po shë Zotin në najmë Ai the falenderoj Zotit që i ka në mrapa. Po se këtë më shkel edhe mune. Edhe na jem. A i ke po të deputet që po dolin televizor? Po. Kuku, se dhe mosa e din. Kur po dolin një, dy, tre deputet televizor. Këtë qështu si u gogoni. Ha. Mas non shkurtit, a din që bujnë ata? Jo. Qa? Analista bo jesin televizor një Jo, mos. Analista jesin bo, 100%. O vllau jona, synin sikur rus O vllau jona, synin sikur rus E ka marrë një nuse, që se ka kërkus E ka marrë një nuse, që se ka kërkus. O nusja jono e bukur si hana O nusja jono e bukur si hana O si lumet na Çka pas ka rrit nana O lumet na O çka pas ka rrit nana. Sot e kemi dashëm, bojna mashallah E martojnë motrat, o ma të mirin vlla Pas kanë ardhë hallat, kusherina e teze Sot e atmosfera, pas ka me u veze Nana edhe baba Po të shumë ko kanë këzue Djalin edhe sote Pas kanë me martue Sot e atmosfera Pas ka me u zgat Lumje ti majnuse Pas ke pas në bot. Sot e kemi darsëm, krejt na pas kanar Na jemi së nipa, edhe axhallar Pas kanë ardhë hallat, kusherina e teze Sot e atmosfera, pas ka me u veze Nana edhe baba Po të shumë ko kanë këzue Djalin edhe sote Pas kanë me martue Sot e atmosfera Pas ka me u zgat Lumje ti majnuse Pas ke pas në bot. Hajde nuse me duvat Pas ke pas shumë nafak Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi çifti i bofshin 100 vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi çifti i bofshin 100 vjet. Hajde nuse reja jem Ka gjetë djali për qeften. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi çifti i bofshin 100 vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi çifti i bofshin 100 vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi çifti i bofshin 100 vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jetë U trashigofshi.